Eu, pasha mixhën, më shkoi jeta veç me kungja. Kungj për para, kungj për mash. Ka herë në këtë jetë, shumë e këna ja kom çu edhe kaj kungj. Po kjo Kosovë në tana unë të met o bon veç kungja, kungja, kungja. Ndash kungja, shkon qeveri ki boll kungja. Nëse don kungja të mëdhaj e të mirë me moje, shkon parlamentin e Kosovës e ki 120 kungja. Mashanej, kungja në ekonomi, kungja në drejtësi, kungja në shëndetësi, Kungja në arsim, kungji jashtëm, kungji mbrendshëm. Haj me det, haj. E unë i shkreti për qëta pi maroj qëta kungja, se pi han pazari në këtë Kosovën tonë të pavarur, sovrane, demokratike të kungjavt. Hade. O, kungj! O, Sali, o! O, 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 hajde, hajde, Rushdi, hajde. Sali, a je mirë apo merr vesh apo? Qysh je, a je mirë? Mirë, qysh je? Apo lodhesh a qysh po kalon, a? Allah, i ka pak ai pe, pe, Sali ples mja, pe bat Ja, e ban vallaj po, veten. Mirë, mirë, nuk o. Pe ban veten, vallaj. Ç'a po bën këto, Sali? Pe çeli një Snapchat. Apo, e? Po, qysh be ça po ban? A pe sheh se jam tu mrek kungja. A, kungja? Po. Po ti Sali më një të mre kungja, po ti a e din, a e din domethënien e kungjit, a Sali a veç pe mre. O, Rushdi, unë jam plak me kungja. Bile po më doket edhe dhonër ky më hi këtu në herë, isha hi me kungj. A po, ja, po, ja, po. Ja, Sali, a po merr vesh, a po në gjena vërtet se këta gjej far kungji edhe Ja, po, këtu, Rushdi, më fal pak, dua të veçoj pak. Çka po veçon? Ku jemi te gjeneza, ose ma mirë të themi te zanafilla kungjit. Po? Fjala kungj rrjedh nga latinishtja vjetër. Kungj sos? Ha? Që në shqip do të thotë? Që në shqip do të thotë? Ai që maron kungja i pari ka mungu në ta. Aha, aha. A, Sali, a po merr vesh apo ngocmina, dhe se ti paske mu ulë në qitë kungj. Pse unë Rushdi mu ngul këtë kungj? Po t'ja thot vetë Sali që qaj që marrë kungjën ngulet i parin ta, ti pe marrën ti ngulet, ta. O Rushdi, unë nuk ngulna në këni farë kungji, se i kum bo dhe do vjetë Rushdi. Pa i Sali a po merr vesh apo ngocmina, i kungji s'njeh moshë, ai. Ja, valla s'po njeh, po ngulke. Një që Rushdi. Fal be Sali? Këtë në herë Rushdi të kujtohet, ja kna lëshu dikuna, dikuna kaj kungj. Po, po, ja kna lëshu. Po se ka morë vesh për Rushdi sa kungj i kna ro pak ma rrotëll, se ka dit. Që ma rrotlla, ka na për komarani bishja? Që, a pe sheni që kjo është kungj? Që, që ma lëshej kungjin, a pe sheni shqiptari? Po, Sali, a po merr vesh apo ngocmina, ky është kungj, po është kungj i vogël ky, aty ka dhe ma të ndaj, për shembull, a po merr vesh. E, më Rushdi, kohë shumë e keqe orëset. Po, e vërtet, është shumë kohë e keqe, vëllai thanë qështu ka me marrë dekti në ndillën tani Ramazan punë çka po merr vesh. Aj, kuku, që kungji, a pe sheni shqiptari quhet Pej mëngjesi deri në aksham veç me të lshu kungja. U hu bre dashnia, u hu respekti, kurgjo s'ki n'këtë vend toni. Munohet i dyti, i pari, i treti, veç me ta lshu kungj, e kungj. Unë i shkreti pi marej për qëta kungja se po shkojnë, po ngulen gjinja. A lema sa lja pa merr vesh e bën këknina, i kungja drunit me maru është kalaja, pa din, pa mund është ti me maru kësi kungja të hekrit si shpendi, ah, pa merr vesh. Të shpendit më shumë vetë, unë asis di, du, di veç që si kungja drunit me moje. Se kur t'ulet, kur ngulet njeri n'ta, mos me mujtë mu çu n'kom të veta ma. Shihe ti. Po ti be. A je i sigurt? 100%. Sa li më duket pak i ka kënë ndikimin e kungjit që shpeshone. Po pse Rushdi, unë e pe flas realitetin. A je tu rrnu këtë Kosovën po. tonë të kungjavt? Po jam tu rrnu. Jetë e di çka, shka tu u bo, e shka tu u zi, e shka tu u maru. Po, Sali po, është e vërtet që në këtë Kosovën tonë, a po merr vesh, po nga kënena, Secili njeri që qënë sabah qënë me ta lshu kungj, është e vërtetë, po, të kuptoj, po, po, po. Ti dush me ko pak ma optimist e Sali a? Rushdi? Urdhno. Rushdi, mu po më thu optimist. Pse? Ku e merr guximin mi thonë Sali ti optimist? Që të bonë më re? Rushdi, mas pari, optimist je vetë, optimist e ki grun, optimist e ki familje, qysh më thu mu optimist? Po Sali, a je mirë po merr vesh apo këkënë, për një me ti kë pas ka hi kungjin krye, Sali a? O, i kun gjavtë jum konë të na onë, gjithmonë! Po optimist, mërë po thamë, më ka optimist njetë me pas, mërë me, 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 se, më shpresën, e Sali a? Shpresën? Ruzhdi këty në herë shpresa s'ka guxu prej dyrve të oborrit me dalë. S'ka guxu. E ta shpresa del, hin, shkon, rrin, hup, s'hup, po më duket edhe qaja shpresa u ngul n'qët kunxh. Ka një mirë e ki apo merr vesh apo nga kënina, po apo mundesh bre anej ka qeveria, ka pa ka parlamenti me shit naj kungja di kështu mas pi blejni që. Ata kanë kungja boll Ruzhdi, ata boll po na gjujnë me kungja, po mundohen këtë popull me ngul kungj që 20 vjet qysh na kanë ngul. Është e vërtetë, e vërtetë. Pajtona fort me këtë tezën tonë, apo din apo merr vesh apo nga kënina, po. Pajtau. A bon me ta dhon një sugjerim, një këshill, kështu a din? Unë i kum pranu gjithmonë këshillat, po, po, edhe kritikat, po. edhe lavdatat gjitha i kum pranu. Ngëm ti mirë, Sali, apo merr vesh apo nga Qyre, kur ti marrësh dhe kungja, për ata të qeverisë, apo din, ata të parlamentit. Po? E i marrën, i mrej në dy ojë, në dy mojt, edhe kënej, edhe kënej i mrej. Apo din, në dy, dy mojt. Unë s'pe kuptoj këto. Sali, ata janë politikona, Sali, ata e politikën e din, apo merr vesh apo nga kënena, Ai, në vend si më ngul kënej kamoja, e kthe kënej më ngul këto. Se kopila e, kopila e. E tash, na ma kopila, po? ka ta kthena i ngulet, se më moje. Më ngul, tap! Se që tu e ke mirë, ja, ti se bërë dhe këtë të ta kungja nëpër institucione, se i kem as... Po. As një kungj nuk quhet më bo bashkë. Yes, njoni kungj nrysh, njoni nrysh, njoni shkon vetë, njoni vetë. Pse nuk quhen mu bo bashkë një herë për gjithmonë qëta kungja? Përsëri, Sali apo merr vesh apo nga kënena pajtona me tezën tone. Po bre. Këta kungja në parlament edhe në, në institucione tona, do thët, në politikë këta bohen bashkë vetëm kur ta kanë interesin të vetë personal, apo merr vesh për kënena, edhe Amerika kur t'ja ngrej vesh pak. Që atëherë bohen bashkë. Se në është ta kungja kush i bashkë s'ka. Po bre, Ruzhdi, këta kungja po u bajshin bashkë edhe Pi bashkojke edhe korrupsioni, nepotizmi, filikirkilizmi, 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 filikirkilizmi. Çka ke ti ke Sali? Ky ke kungj ne marrë vesh. A, ma lëshove ti një? Ta lëshova vallahi Ruzhdi. Bravo Sali zot, ja burri miri, ngëm Sali. Le këta kungja se si kanë thonë, Kungjat qysh është fjalët e kungjat e hallkit bira, ja, nëse s'pe di, diçka me kungja ka. Pa, bira të Le këta kungja do vjem, hajde shkojna te unë hojna një darkë mirë. E ka bon gruja një pite me të shkrin gishtat tonë. Me shka e ka qitë? Me kungja, sa e ka qitë, me shka e ka qitë. Po le të më të të lëva, po merr vesh, po merr. Hajde vëlla, vëm, po shkojmë te kungji, shko te kungji atje. Po normal, hajde. Hajde, bashkë. Hajde kungjat, hajde kungjat, shkojmë te kungji, hojmë pite me kungja. Hajde.